Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Humb jetën në moshën 25 vjeçare, djali I aktorit të njohur. Humb jetën në moshën 25 vjeçare, djali I aktorit Tim Roth, muzikanti Cormac, ka humbur jetën në moshën 25 vjeçare dhe shkaku I sëmundjes në qeliza embrionale, disa muaj pasi e kishte dhënë lajmin në rrjete sociale për sëmundjen e tij. Ju nuk mund të zgjidhni gjithmonë fatin tuaj. Ky ishte mesazhi që kishte përcjell nëpër rrjetet sociale Roth disa muaj më parë. Cormac Roth ishte diagnostikuar me sëmundje të qelizave embrionale në fazën e tretë në nëntor të vitit 2021 dhe Tim e dha lajmin në prill. 25 vjeçari ndroi jetë më 16 tetor, por familja e tij lajmëroi për humbjen e tij në një deklaratë ditën e hënë në mbrëmje. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.